bashkëpunojshme me ditë se për çka qëndron LDK-ja. LDK-ja nuk është u bën ai fare opozite për duar trokitje. Nuk është që mundemi me cek ndonjë veprem apo ndonjë aktivitet që ka ndërmuar. Më shumë ju janë tregu nështë ta me pasin që viri bile këshin marë nëjë ministri, po kështu vetëm po e përkrajnë vetë vendosjan, deklaratat i kanë kundërsojna, në fund shkojnë votojnë pro vendimeve të qeverisë dhe ato shka kërkon qeveria. Zotit Ahiri e përmendit tha jemi një LDK-ë. Mirë po nangë po e shohim një LDK-ë. Po e shohim një LDK-ë, po i shohim shumë LDK-ëja. Në fakt, prej vdekjes zotit presidentit Rugova, nuk e kemi pa një LDK-ë të unifikuar asnjëherë. Gjithmonë kanë pasë zona të kondërt, gjithmonë kanë qëndru për gjonat të kondërta. Sot dhe ne e njohim pak një LDK-ë cilë ka doa lemri LDK-ja re dhe LDK-ja e vjetër, mirë po na nuk e kemi pa këtë LDK-ën e re, e cila një farë forme e rikthej LDK-ën e votat e veta, nga i 12%, nuk e kemi pa asë njerë të distancu nga LDK-ja e vjetër, asë nuk e dim fakt për shka qëndronë edhe LDK-ja e re edhe LDK-ja e vjetër. Zotit Ahiri e tha që jemi një LDK-ë, atëherë ju i përkrahni të gjitha veprimet që i ka ba LDK-ja që nga fillimi e deri tash. Të vështë e kam vetëm një reagim, dhe me thanë e kam të paqartë LDK-ja e re, LDK-ja e vjetër. Edhe na e kemi të paqartë, sepse jo gjithmonë keni dalë dhe votat të cilat janë rikthy tash një LDK-ja, janë rikthy me idin ka shkuar LDK-ja e vjetër, kanë shkuar ata që kanë bëa koalicione me Krimin, kanë shku ata që kanë bëa koalicione me PDK-n, dhe i keni rikthy këtë vota, keni vendos figurat të reja, a kemi të bëjmë, me qëfar ndryshime është kemi të bëjmë? Deklarata juaj ose qëndrim, së përdi që është ta quaj. Nuk është deklarat, është pytje. Pe kuptaj, po premisa juaj është që LDK-ë është reformuar gjatë vitit 2021 dhe po vazhdo një reform të tjilë, po kësë qëndrën dhe është e vërtit. Me qëka e një reformuar? Pra, kemi prej një kryetari të ri, e deri të figurat të reja që janë inkuadruar shumë në nivelin më klartë. Njërës të ri me ide qëndrimet të djathta nuk janë zbuluar asë në vitin 2020. Jo qëndrimet të djathta, nuk po flasin për qëndrimet të djathta dhe të majta. Po flasin për qëndrimet për qështet ma më rëndësi për Kosovën, të cilat, për shumë, cilat qëndrimi i LDK-s të tanishme për marveshën e 2013-ës me Serbinë, cilë është qëndrimi i LDK-s për asociacionin, cilë është qëndrimi i LDK-s për marveshën e Washington. Na e shohem që Zotja Abdigjiku ka dalë kundër kësaj marveshje. Shohem se Zotja Abdigjiku i ka kundërshtu edhe Open Balkan. Mirë po e mërohet në kryet e delegacionit e LDK-s për bisedime një personi cilë e ka përkra edhe shkëmbimin e teritorit e ka përkra edhe Open Balkan. Zoti Mustafa në ka deklaruar se ka qenë kundër Open Balkanit, ndërsa me njëherë Zoti